Krimi makabër që ka tronditur mbar shoqërinë shqiptare dhe që ka prekur çdo familje, çdo nën e çdo baba në këtë vend, tregon në fakt se sa e rënduar është situata e rendit në Shqipëri, sa i paaft e i kalbur është i gjithë sistemi drejtësisë dhe rendit që supozohet të garantojnë qytetarë shqiptar. Sot ky shtet nuk garanton më asgjë. Nuk na garanton dot që nuk do të grabitemi në rrugë apo në shtëpit, pronat apo dyqanet tona. Nuk na garanton dot se nuk do të mbasim jetën në një nga ato qindra e qindra aksidente rrugore që ndodhin çdo vit në Shqipëri. Nuk na garanton dot se nuk do të na vrasin apo të na sulmojnë. Nuk na garanton dot se ushqimet që ham, pijet që pim dhe ilaçet që marrim nuk do të na bëjnë më shumë dëm se sa mirë. Dhe që prej pak ditësh zbuluam se nuk na garanton dot as sigurinë e fëmijëve tan nga monstra, si ai që i mori jetën një fëmije 11 vjeçar. Ky krim, që ne lutemi të mos përsëritet kurrë më, nuk është thjesht vepër e një mendjeje të smur. Ky krim është një përgjegjësi e të gjithë shtetit, e sistemit të drejtësisë, e organeve të rendit, që siç ndodh rëndom në Shqipëri, nuk bën absolutisht asgjë për ta parandaluar. Pyetjet që shtrohen janë të rënda. Si ka mundësi që ky njeri shpëton vetëm me gjop nga gjykimi i tij i parë për rrëmbimin e një fëmije? A mban kush përgjegjësi për këtë gjë? Si ka mundësi që kësaj policie që bënte teatr duke pozuar në një mënyrë të turpshme me vrasin, nuk i shkojnë ndërmend të kontrollonte një njeri të skeduar nga drejtësia për rrëmbime fëmijësh, kur një tjetër fëmijë u zhduk vetëm pak metra larg shtëpisë së tij? A ka një bazë të dhënash policia jon? A ka një inspektor zone? Qytetarët shqiptar nuk mund të kënaqen dhe të ndjehen të sigurt me një polici dhe një shtet që reagon për çdo krim pas pilafit dhe që të vetme një ide për luftën kundër krimit ka ashpërsimin e dënimeve. Ashpërsimi i dënimit mund të jetë i drejtë, por ai nuk e kthen në jetë vogëlushin e vrarë, as i fshin dot nga kujtesa plagët e grave dhe fëmijëve të dhunuar, as shpëton dot jetët e humbura në aksidente. Qytetarët do të ndjehen të sigurt vetëm atëherë kur policia dhe organet e rendit të arrijnë të parandalojnë krimet dhe këtë gjë, duke qartë se drejtuesit e sotëm të policisë dhe të rendit as nuk dinë dhe as nuk munden ta bëjnë. Ne besojmë se siguria jetës është themeli funksionimit të një shoqërie njerëzore. Prandaj, jemi të vendosur që brenda 300 ditëve të para të qeverisjes pas 23 qershorit të rivendosim rendin dhe sigurinë në vend. Jemi të vendosur të adresojmë një herazi shkaqet e krimit dhe mungesës së sigurisë së jetës dhe të garantojmë atë përmes politikave dhe programeve konkrete për një rilindje shqiptare. Ne jemi të bindur që parandalimi këtyre fenomeneve është përqasja e duhur për të ruajtur dhe garantuar individin për jetën e tij apo të saj dhe që shteti të luajë rolin e vet në një shoqëri demokratike. Faleminderit.